هي جنة وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Allah në falenderoj nga I falë dhe ndihmë kërkoj, dëshmoj se nuk I takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut. Dhe se Muhamedi është rob I dërguar I Tij, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që I përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Sonte me lenin Allahut, etikën e radhës për të cilën do të flas është etika e të folurit. Do thotë që do të jetë një temë e cila na prek gjithëve dhe besoj që çdo njeri prej nesh ka nevojë që ta di rregullat për sa I përket të folurit. Njeriu do të merret në llogari për të folurit e tij. Kjo na bën me dije që njeriu atë që e flet për të do të çojë llogari para Allahut azza xhel. Atë që e flet e shkruajnë melekt, edhe çdo njeri prej nesh ka për me fot ditën e Kiametit para Allahut azza xhel. Secili do të japë llogari për atë që e ka fol, qoftë mirë apo qoftë e keqe. Nëse ndonjëri ka fol diçka dhe ka harru, melekt e kanë shënuar. Para Allahut atë ditë çdo gjë do të paraqitet edhe kemi me dhënë llogari për atë gjë që e ke fol. Qoftë ajo e mirë siç e ka dhe merat apo qoftë ajo e keqe. Prandaj Allahu në Kur'an thot wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhum mas'ula. Allahu thot mos ju qas asaj për të cilën nuk ke dijeni, sepse edhe dëgjimi po dhe shikimi po dhe zemra, çdo gjë adite do të merret në llogari. Do thot që çdo gjë para Allahut azza xhel do të merret në llogari. Çdo gjë të cilën e ke fol, qoftë ajo e mirë, qoftë ajo e keqe, do të merresh llogari para Allahut, edhe do të japësh para Tij përgjegjësi për atë që e ke fol. Për këtë arsye besimtari e di shumë mirë këtë realitet edhe mundohet vazhdimsi që të flasë mirë, sepse çdo gjë për te do të jetë ose argument për te ose argument kundër tij. Ai I cili e ruan gjuhën e tij, do ta ruan veten e tij, do ta ruan edhe fenë e tij. Dhe ditën e Kiametit do shpreson tek Allahu subhanahu wa taala shpërblimin e tij. Kurse ai I cili nuk e ruan gjuhën e tij, edhe le të lirë si do që të veprojë gjuha e tij, gjuha e tij do ta shkatron, edhe në fund do ta hedhë në xhenem. Prandaj, edhe pse si organ është I vogël, nuk ka asht, mirë po, thujen zemra, thujen eshra, edhe pse si organ është I vogël, prap roli I tij në fenë e njeriut dhe në dunjon e njeriut është shumë e rëndësishme. Prandaj besimtari duhet të përkujdeset për gjuhën e tij, edhe t'i largohet çdo gjë që e fllihqat, t'i largohet çdo zarari I cili bën pjesë në zararet e gjuhës, qoftë përgojimi, qoftë bardhja e fjalëve, qoftë shpifja, apo qoftë do thotë të sharit, të ofenduarit, çdo gjë që është e keqe ose çdo gjë që e ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Ndoshta njeriu ka mundësi ta folë një fjalë mirë, po e jetë shkak për xhenemin e tij. Ndoshta ka mundësi ta folë një fjalë mirë, po ajo t'ia ngritë veprat dhe t'ia ngritë gradat tek Allahu subhanahu wa taala. Pejgamberi Allahu subhanahu wa taala thotë që njeriu mund që ta folë një fjalë, nuk ja vendon veshin fare asaj fjale. Mirë po, ajo që jetë shkak që të hedhet në xhenem sa një distancë që është sa në mes lindjes. Me transmetim tjetër, sa distancë që është sa lindja dhe perëndimi. Do thotë që një fjalë ti e thua, nuk ja vendon veshin fare asaj fjale. As nuk e mendon fare, mirë po do të jetë shkak që Allahu subhanahu wa taala që të hedhet në xhenem, një fjalë. Ndoshta për ty ka qenë lehtë, ka qenë fjalë që nuk ja ke vendu fare vëmendjen ose fare veshin, si shtojnë tek ne, mirë po, ajo të bie shkak që ti ta fitosh xhenemin Allahut azza xhel. Edhe e kundërta, ka mundësi, ashtu siç është një fjalë që ta fitosh zemrimin Allahut, një fjalë bie shkak që të ngritesh dhe ta fitosh lumturinë në dunjë dhe në ahiret. Ashtu siç e thekë pejgamberi Allahut azza xhel dhe tha, se robi e thot një fjalë që e do Allahu azza xhel, edhe për te fare nuk ja vendon vëmendjen, mirë po ajo ja ngrit gradat tek Allahu azza xhel. Dhe robi ka mundësi ta thojë një fjalë që fare nuk ja vendon vëmendjen dhe ajo qet prej fjalëve që e zemron Allahun dhe ajo të bie shkak që ta hedhë në xhenemin e Allahut azza xhel. Kur e pyeti Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu pejgamberin e Allahut azza xhel, dhe pyetja e tij ka qenë që pejgamberi i Allahut azza xhel
t'ja rrëfej një vepër e cila do ta fute në xhenetin e Allahut azza wa jall. Edhe do ta largojë nga xhenemi i Allahut azza wa jall. Pejgamberi Allahut azza wa jall pasi që ja ceki shtyllat e Islamit, edhe ja ceki disa dyert bamirësisë dhe të mirësisë, në fund e përmbledhi pejgamberi Allahut dhe i tha: "O modh, a dëshiron që të tregoj për një gjë e cila është thelbi i gjithë kësaj?" I tha: "Po ja Rasulullah." Pejgamberi Allahut azza wa jall e mori gjuhën e tij dhe i tha: "Ndërpreje ose mbaje këtë." Modhi i tha: "Ja Rasulullah, po do të merrem në llogari edhe për të folërit ton." Pejgamberi Allahut azza wa jall i tha: "O modh të pas nana, tha po njerëzit a nuk përmbysen në xhenem me fytyrat e tyre ose me vrimat e hundës e tyre, përveç se për shkak të korrave të gjuhave të tyre." Do thotë që gjuha do të jetë shkak që njerëzit paska për me hidh në xhenem. Dhe gjuha paska me qenë shkak që njeriu ta fitojë xhenemin dhe të dëshkohet në zjarrin e xhenemit. Do thotë që ato gjithat folurit të cilën ne e bëjmë, paska për me qenë argument për ne ose kundër ne. E muslimani kur e di që gjithë këto argumente që kanë ardhur, po edhe shumë argumente tjera, atëherë duhet që ta ndalë gjuhën e tij, edhe të mendojë mirë për të folurit e tij. Me këtë vetëm se sheriati nuk e ndërpreju këtë çështje. Sheriati pasi që na bëni me dije që njeriu ta ruajë gjuhën e tij, pejgamberi Allahut azza wa jall nxiti ose ja garantoi xhenetin atij njeriu i cili e ruan gjuhën dhe organin e tij. Me një ditë pejgamberi Allahut azza wa jall tha se kush ma garanton mua ajo e cila është mes dy nofullave, qëllimi është për gjuhën, dhe mes dy këmbave të tij qëllimi është për organin, tha unë ja garantoj xhenetin e Allahut azza wa jall. Do thotë që pejgamberi Allahut ja garantoi xhenetin atij i cili e ruan gjuhën e tij nga të folurit dhe organin e tij nga immoraliteti. Ata që e ruan gjuhën e tij dhe e ruan nderin e tij, pejgamberi Allahut do të jetë garantues për ta për xhenetin e Allahut azza wa jall. Çdo njeri e synon xhenetin e Allahut azza wa jall. E kush e do xhenetin e Allahut, atëherë le ta ruajë gjuhën e tij dhe le ta ruajë organin e tij, duke e kërkuar kënaqësinë e Allahut, edhe kështu Allah do ta shpërblejë me xhenetin e tij. Me një ditë tjetër pejgamberi Allahut azza wa jall thotë se çdo ditë që lind dielli, të gjithë organet i drejton birit të Ademit edhe i thonë: të gjithë organet e tij i thonë: ruaje gjuhën tënde. Kujdes për sa i përket ose i drejtohen gjuhës së tij. Dhe i thonë: ki frikë Allahun për neve, sepse nëse ti përqendrohesh, do të përqendrohemi edhe ne. Nëse ti devijon, edhe ne do të devijojmë. Do thotë që për çdo ditë gjymtyrët e birit të Ademit i drejtohen gjuhës së tij. Dhe i thonë: nëse ti përqendrohesh, edhe ne do të përqendrohemi. Nëse ti devijon, edhe ne do të devijojmë. Do njëri mund që thotë: po mirë, hadithi i cili ka ardhur, hadithi Numan ibn Bashirit, ku pejgamberi Allahut azza wa jall thotë që në trupin e njeriu është një organ. Ai organ nëse përmirësohet, do të përmirësohet i tërë trupi. Nëse ai organ shkatërrohet, do shkatërrohet i tërë trupi, ai organ është zemra. Si ka mundësi që të bashkohet ky hadith me këtë hadith, apo a bien ndesh? Këto dy hadithe nuk bien ndesh për arsye se zemra është baza, është esenca, kurse gjuha është zëdhënësi i zemrës. Nëse prishet zemra, ajo që gjendet në zemër do ta shprehë edhe gjuha. Do thotë që çdo gjë e cila gjendet në zemër, qoftë e mirë apo qoftë e keqe, atë gjë do ta shprehë zemra e njeriu. E do thotë që ajo që gjendet brenda zemrës do të shprehet me gjuhë, dhe nëse prishet ajo e keqe do shprehet me gjuhën e njeriu. Prandaj do thotë çdo organ kur i drejtohet gjuhës, do thotë që fillimisht a shpris zemra, ose në esencë nëse përqendrohet zemra, do të përqendrohet edhe gjuha. Nëse devijon zemra, do të devijon edhe gjuha. S'ka mundësi një gjë me pas brenda dhe ti mos me nxjerr. Herë do kur do të dalë me lenin Allahut. Ajo që gjendet brenda njeriut, me lenin Allahut do të vijë dita kur do të dalë. Çdo gjë e cila gjendet brendsinë e njeriut do të dalë, qoftë edhe para vdekjes së tij. Nëse është e mirë do të dalë, edhe nëse është e keqe do të dalë. Prandaj njeriu pavarësisht se sa i fsheh ato fshehësitë e tij, dhe fshet ndoshta atë hipokrizinë ose atë keqen që e ka, do të vijë dita kur do ta nxjerrë me lenin Allahut. Për këtë arsye besimtari duhet mundohet vazhdimsi që ta përmirësojë brendsinë e tij. Kjo është shumë e rëndësishme. Pavarësisht
asaj se çfarë njerëzit flasin, çfarë njerëzit ndodh, Allah e di brendësinë e çdo kujt. Dhe nëse përmirësohet brendësia jote dhe i përmirëson raportet me Allahun azza wa jall. Me lenin Allahut, raporti jot me Allahun mjafton. Allahu do ta përmirësojë çdo gjë tjetër. Mirë po nëse është e prishur ai brendësia jote dhe ti prej jashtë e nxjerrat të mirë ose do thotë mundohesh që ta zbukurosh një ditë prej ditëve ajo do të rralltojë. Edhe do thotë do të dalë ajo e cila është brenda teje, edhe do shfaqet do thotë jashtë. Andaj do thotë muslimani i mençur atë që duhet ta di është që duhet që ta ruajë gjuhën e tij dhe mos flasë përveç ajo që i bën dobi në dunjon ose për ahiretin e tij. Prandaj si etik tjetër e radhës është që muslimani duhet për me fol të mirën ose për me hisht. Kjo është edukata profetike ku pejgamberi Allahu azza wa jall na nxiti që muslimani kur të fole, le të fole vetëm se mirë ose le të hisht. Do thotë ose fol mirë ose hisht. Fol mirë para të cilash dobi ose në dobi të fesë tënde dhe dunjos tënde, ose ma mirë hisht. Për arsye se siç e se ka dhe marrët ke për me dhënë llogari. E mos i shto do thotë arsyet që të hedhesh zjarmin e xhenemit Allahut azza wa jall. Pejgamberi Allahut azza wa jall me një hadith thotë men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Ai i cili beson Allah dhe ditës së Kiametit. Ne gjithë besojmë Allah dhe ditës së Kiametit. Mirë po për të arritur do thotë atë besimin e plot, besimin ose për ta plotësuar imanin e plot, thotë pejgamberi Allahut mos ta dëmtojë fqinjen e tij. Do thotë që fqinjen me të cilën ti jeton, nëse ankohet prej teje dhe ti e dëmton, do thotë që imani jot është i mangët. Me këtë na bëri me dije pejgamberi Allahut vlerën e komshiut, vlerën e fqinjit. Për te inshallah me lenin Allah do flasim kur do të mbërrimit e etika e komshillokut. Pastaj pejgamberi Allah vazhdoi të thotë: "O men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu." Ai i cili beson Allah dhe ditën e Kiametit le ta gostit musafirin e tij. Për këtë folëm. Dhe pejgamberi Allah thotë: "O men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan." Ai i cili beson Allah dhe ditën e Kiametit le të folë mirë ose le të hisht. Do thotë që pejgamberi Allah na bëri me dije që të folurit ose ka mundësi me qenë e mirë, ose ka mundësi me qenë e keqe. Ose fjalë që i thua ka mundësi që qenë fjalë që të çojnë deri ka e mirë ose fjalë që të çojnë deri ka e keqe. Ai i cili fol mirë do të shpëton. Nëse dëshiron shpëtim, atëherë fol mirë ose hesht. Fjalën të cilën ti e bën brenda teje, ti je mbret i saj. Pastaj kur ti e nxjerr fjalën prej teje, ti je rob i saj. Atëherë njerëzit do të akuzojnë, njerëzit do të flasin, ose njerëzit do të çortojnë, pavarësisht. Përderisa ti e mban, ti je mbret i saj. Kur ti fjalën e nxjerr jashtë, atëherë ti je rob i fjalës tënde. E nëse dëshiron shpëtim, kush e dëshiroi shpëtimin, patjetër e mbajti ose përmbajti gjuhën e tij. Ai i cili shpreson xhennet, patjetër duhet që të folë mirë ose që të heshtë. Nëse dëshiron që ta ruajë veten e tij, dhe nderin e tij, dhe fenë e tij, le të heshtë gjuhën e tij. Përndryshe, do të rrezikohet çdo gjë me të cilën ai merret ose do të rrezikohen përgjithësi feja dhe dunjoja e tij. Etika e radhës është fjala e mirë është sadaka. Do thotë që sheriati i Allahut azza wa jall, pasi që na nxitë që ne të flasim mirë ose të heshtim, sheriati i Allahut na bëri me dije se fjala e mirë është për kujtim i Allahut dhe fjala e mirë është përmirësim i dinit edhe i dunjos dhe përmirësim përsa i përket njerëzve. Dhe plus asaj, do thotë çdo gjë që ndërlidhet me fjalën e mirë është sadaka, e akoma më mirë se sa kjo. Pejgamberi Allahut me një hadith që transmeton e Burera thotë se çdo mëngjes për çdo nyje të trupit tuaj ka sadaka. Pejgamberi Allahut tha, pajtimi në mes dyve është sadaka. Do thotë pajtimi që bëhet në mes njerëzve është sadaka, ose të jesh i drejt në mes dy personave sadaka. Po ashtu pejgamberi Allahut thotë, nëse i ndihmon ndonjëri të hipe në kafshën e tij, edhe qëndrojnë atë ose do thotë ta bëj transportin me të, është sadaka. Ose të ngritish atij mallin që e ka mbi kafshën e tij. Do thotë, nëse ti ndokujt i ndihmon që të hipe në kafshën e tij, ose në mjetin e transportit të tij, ose i ndihmon që gjëra që i posedon ai, ti hipe në mjetin e transportit të tij, kjo është sadaka, llogaritet sadaka. Po ashtu pejgamberi Allah thotë,
edhe fjala e mirë është sadaka. Dhe çdo hap të cilin ti e bën për në xhami, për ta fal namazin është sadaka. Si dhe largimi i pengesave nga rruga është sadaka. Do thotë që çdo vepër që e bën nga këto dhe disa tjera që kanë ardhur janë sadaka. Nëse ti si musliman i mençur, kur ndonjëri kërkon prej teje ndihmë dhe ti ndihmon, llogarit në shpërblimin e Allahut ke për me pa frytin asaj vepre që e ke bë. Sepse me ndihmu ndonjëri, pavarësisht para mendoni tash, ti tash ndonjëri prej teje me kërku për me ndihmu me hip në mjetin e transportit të tij, qof kosh apo qof maqinë, apo pavarësisht ku ke sadaka. Me ndihmu ndonjëri për me ia bëjt ende ti, ose do thot pavarësisht gjërat që i nevojitin aty, ose që i ka ai, është sadaka. Me fol fjalë të mira është sadaka. Me paqësu mes dy vetave është sadaka. Me bë hajër, me largu një pengesë prej rrugës është sadaka. Do thotë që pejgamberi Allahu ta zotël këto i bëri që qenë nga ato vepra që ti ke për më marrësh problem tek Allahu zotël. Ndoshta një fjalë e mirë jo që ka mundësi që atë që e thot ta largojë nga zjarmi i xhenemit. Një fjalë të cilën ti e ke thonë, në vëmendje fare se ke ndu. E ke thonë, nuk e di se kur e ke thonë. Mirë për para Allah, kur të dalë isha ditë e ka mundësi për me qena e shak që me të largun nga zjarmi i xhenemit Allah të azuqel. E cek Adi ibn Hatim radiallahu anhu thot që pejgamberi Allah të azuqel e përmendi zjarmin e xhenemit dhe kur e përmendi zjarmin e xhenemit, pejgamberi Allah paralajmëroi nga ai sikurse ka qenë duke shikuar në te, do thot e ka përmend, pastaj është largu pejgamberi Allahut sikurse me pasien duke shikuar zjarmin e xhenemit. Edhe pastaj ka kërku mbrojtje pejgamberi Allahut nga zjarmi i xhenemit. Dhe po ashtu veproi edhe njëjtë edhe një herë dhe thot ittaqun nar, kini frikë nga zjarmi i xhenemit walau bi shiqqi tamra, qoftë edhe me gjysmë hurme. Dhe thot pejgamberi Allahut, "Faman lam yajid", edhe ai i cili nuk ka mundësi për me gjetë atë gjysmë hurme, të cilën ne sot kemi mundësi për me ble me kilogram, edhe për me dhon me kilogram sadaka, thot atëherë le të jetë me fjalë të mirë. Do thotë që pejgamberi Allahut nxiti që një gjysmë hurme të cilën ti e jep sadaka, jep lëmoj, ka mundësi të bie sebeb ajo që ti ta fitosh xhenetin e Allahut, ose të bie shkak që të mbrohesh nga zjarmi i xhenemit. Nëse Allah e ka shkruar që ti të jesh banor i xhenemit. Do thotë që të mbron, ndoshta ka qenë kadet për më ndushku më shumë, ajo do të bie shkak që ti paksohet ajo, ose krejtësisht largohet nga zjarmi i xhenemit. Rahmeti Allahut është i madh, alhamdulillah. Mirë, po prej neve kërkohet do thotë që thjesht ne t'japim sadaka. Dhe kjo ka qenë stimul ose nxitje prej anës pejgamberit Allahut që besimtari në vazhdimsi t'japi në mosh, edhe nëse është pak, edhe nëse është 10 denar, nëse është 20 denar, nëse është gjys euro apo 1 euro pavarësisht sa. Jepe. Mirë, po nëse është vazhdimsi me lenin Allahut, ke për me po hajr, ke për me po bereqet. Nëse atë nuk e ke, edhe thu s'po kam. Nuk kam, i shef tjerë të dhon sadaka, ti thon s'po kam kur gjë. As nuk i kam 10 denar, as kët. Elhamdulillah, ke mundësi me pas fjalën e mirë sadaka. Fol mirë. Fjala e mirë do të thotë do të jetë sadaka. E ajo fjalë ka mundësi që të bie shkak që të mbrojë nga zjarmi i xhenemit Allahut azza. Etika e radhës për sa i përket etikës e të folurit është preferohet dhe ka peshë dhe ka vlerë të foluri pak edhe urrehet të folurit shumë. Përsa i përket të folurit ka ardhur nxitje dhe stimul që të flitet sa më pak edhe të eshet sa më shumë. Njeriu sa më shumë që flet, aq më shumë gabon. S'ka mundësi që njeriu të fole shumë edhe mos gaboj. S'ka mundësi. Sa më pak fol, aq më i sigurt je. Sa më pak fol, aq më i sigurt do të jesh për fen tënde dhe jetën tënde dhe për gabimet e tua. Sa më shumë fol, aq më shumë rreziku është që ti të biesh në gabime dhe në mëkate. E për këtë arsye sheriati nxit që besimtari sa më pak të fol, edhe sa më shumë të hesht, po edhe kur fol, le të fole mirë. Edhe kur fol, le të mendojë mirë para se ta nxjerrë fjalën e tij. Pasi që e analizon, edhe e mendon, edhe e shef që është mirë, fol. Përndryshe, nëse gjuha jote bëhet, ajo e cila fol pa kontroll, edhe fol pa mos mendu, edhe nuk ka mundësi që të kontrollohet nga mendja jote, atëherë ti do thotë që ke problem. Dush të luftosh me nefsin tënd që ta mbrojsh gjuhën tënde që mos të fol ajo pa kontrollin tënd. Sepse përndryshe ajo që e fol ka mundësi që të çojë në gabime, edhe ka mundësi do thotë që të çojë në haram. Pejgamberi Allahu ta sugjeroi me një hadith që transmeton El Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu. Pejgamberi Allahu thotë
se inna Allah harrama alejkum uquq al-ummahat. Allah u andaloi juve mos respektimin, mos nderimin e nënave. Po ashtu pastaj e ndaloi mbajtjen edhe lakmin. Qëllimi është për mbajtjen e pasurisë, edhe kooperacia në te, dhe mos dhënja e saj, dhe e ndaloi lakmin pas shkuarjes së saj. Do thotë lakmi e cila është e tepërt, lakmi e cila do thotë çon ta kërkojsh atë pavarësisht në halal apo në haram, mirë po ti praktisish gjërat me të cilat ka leju ose me të cilat ka angazhuar Allahu subhanahu wa taala. Edhe ta ndaloj do thotë fillimisht kooperacinë, mbajtjen e saj. Nëse e posedon, nuk e jep zakatin dhe nuk shtrihet ndonjëherë dora për me dha sadaka, atëherë është problem. Aludon do thotë kooperacinë tënde. E Allahu subhanahu wa taala e ndaloi një gjë të tillë. Fillimisht e ndaloi mos respektimin e nënave. Do thotë që Allahu subhanahu wa taala ta bëri me dije vlerën e nënës dhe i dha përparësinë këtë hadith nënës para babës. Edhe se në hadithe do thotë kanë ardhur do thotë për sa i përket respektit nënës, sa është më i madh, pse? Për arsye se ajo të ka mbajtur 9 muaj. Nëna ajo është e cila i ka dhuru gjithë ato dhembje për ty. Nëna është ajo e cila është ngrit natën edhe është për kujdes për ty. Babas fare s'intereson një gjë e tillë. Baba nuk mërzitet. Nëna është rrezik edhe për jetën e vet. Nëna është rrezik në lindjen ku e saj. Edhe nëna ban durim për ty. Apo edhe nëna është ajo e cila do thotë në vazhdimsi për kujdeset për ty. A ke fjet, a ke hëngur, a ke pi, ajo të lën, ajo për kujdeset, a babas fare nuk i intereson një gjë e tillë. E do thotë kjo është shkaku sepse sheriati jep përparësinë nënës para babas. Baba është vërtet që e ka vlerën dhe peshën e vet. Mirë po, do thotë sikurse nëna jo. Prandaj do thotë respekti i saj është i madh. E Allahu subhanahu wa taala e ndaloi mos respektimin e saj, mos nderimin e saj, e ndaloi mbajtjen edhe lakmin, edhe e ndaloi mbyqjen e vajzave. Sidomos atyre të cilët mendojnë që vajzat janë sherr, edhe vajza do thotë lindja e tyre është aludon diçka e cila është e keqe. Ka pas do thotë periudhën e mëhershme i kanë mbyt vajzat e tyre. Son ndoshta nuk i mbyshin, po i mbyshin ndryshe. I vrajnë do thotë ato duke mos ia dhënë hakun atyre, në edukimin e tyre, respektin e tyre, edhe pastaj mos shpërndarjen e trashëgimisë për to. Do thotë që vajzat tek ne nuk marrin trashëgimi. Motrat e tona, nënat e tona nuk kanë marrë trashëgimi, do thotë prej baballarëve të tyre. Qëllimi i trashëgimisë është kur vdes njeriu, shpërndan trashëgimia. Sheriata e ka caktuar, nuk e kalon që njeriu vetë ta shpërndajë një gjë të tillë. E ka shpërndarë, do thotë Allahu subhanahu wa taala e ka përcaktuar vetë se si forma si duhet që ndodh, që njeriu mos kyçet këtu dhe ti bën padrejti. E tek ne kjo gjë nuk ndodh, do thotë që ne i marrmi ose i hyjmë në hak motrave dhe nanave tona. E do thotë që ndër ndoshta nuk i mbysim sikurse në periudhën e para islamit ose të mërshme, mirë po do thotë ne sot i mbyshme do thonë forma tjera. E Allahu subhanahu wa taala e ka ndaluar mbyqjen e vajzave, po ashtu e ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala për jush e ka urrejt thashë thënjet. Thashë thënjet si ka mundësi që të bëjnë? Thashë thënjet bëjnë kur njeri u fol shumë. Thash thave. Këto janë thashë thënjet. Do thotë me bajt muhabete, me fol shumë. E këto e gjitha i urren Allahu subhanahu wa taala. Dhe po ashtu pyetjet e shumta, pyetje pa nevojë. S'ka nevojë fare vet. Do thotë pyetjet e tepërta pa nevojshme nuk ka nevojë për arsye se të lodhin ty, edhe lodhin edhe tjetër. Edhe fare nuk përfiton pjesëjnë. Ndoshta ka mundësi edhe ndoshta ta fitosh zemrimin e Allahut. Allahu e vren një gjë të tillë. Merrni si shembull bijtë e Izraelit. Kur filluan që të merren me pejgamberët e tyre, sidomos me Musa, edhe pyetën aq shumë, do thotë që Allahu subhanahu wa taala sa më shumë që ata e shtrëngonin, aq më shumë Allahu atyre u shtrëngonte. Allahu i detyroi që ta therrë një lop, ata po çfarë lopi është, çfarë ngjyre është, sa më shumë e shtrëngonin, Allahu aq më shumë u shtrëngonte. E do thotë pyetjet e tepërta pa nevojshme, nuk ka nevojë që të merresh me to. Kur të vetish, vet tamam. Ajo që të intereson, edhe ka nevojë për fen tënd edhe ahiretin tënd. Mësou që kur të pyetish, ta pyetish një gjë e cila të intereson, një gjë e cila të bën dobi, një gjë e cila e nxjerr në vepër, në përditshmëri. Mirë, po një gjë e cila fare nuk ka lidhje, po thjesht vesh hajt vesme diçka. Çfarë dobi ke për me pas presën? Kur gjë. E do thotë që njeriu është mirë që të mësohet që të ketë edukat për me vet. Nuk është një pyetje veç për me vet diçka, edhe për me nxjerr në pa do thotë atë dijen që e ke ose për me thonë që un po ves edhe po di diçka. Jo. Qëllimi është ti të vetish diçka që përfiton do thotë prej asaj. Edhe poshtë Allahu subhanahu e urren do thotë shpërdorimin e pasurisë. Do thotë që pasuria jote shpërdoret ose të kesh shpërdoret ose ajo do thotë qepe do thotë pa kontroll. Të folërit e tepërt siç e ceka do thotë në gjuhën e sheriatit është i qortuar. Pejgamberi Allahu të zgjuar me hadithe cekë dhe tha:
Thot njerëzit më të dashur tek unë ditën e Kiametit dhe më të afër meje, që do të qenë mezhlis, pejgamberi Allahut tha që janë ata që janë me moral të mirë. Kurse më të urryerit tek unë ditën e Kiametit janë llafazanët, janë mburracakët që me gojën plot flasin fjalë që nuk i kuptojnë të tjerët. Dhe janë ata të cilët janë dashalavt, mirë po kryelavt. Do thotë që pejgamberi Allahu ta sugjeroi me këtë hadith ta bëni me dije qartë vlerën e moralit mirë. Nëse ndonjëri prej jush mendon që vetëm se disa gjëra janë pjesë e fesë, duke anashkalu moralin, le ta dijë që ka bën. Është e vërtetë që tauhidi është esenca baza. Se ai njeriu i cili nuk i përshkruan Allahu shirk do ta fitojë xhenetin e Allahut. Nëse është njësuesi i Allahut, nuk i ka përshkruajtur Allahut shirk i madh, i cili e nxjerr nga Islami. Dhe e ka fal namazin do ta fitojë xhenetin e Allahut. Mirë po. Ka nga ata që shejtani ju bën vezvese dhe mendojnë se me kaç ka përfunduar, është e vërtet, mirë po. Nëse morali jot është i keq, dije se do të rrezikohet edhe tauhidi jot, sepse edhe morali është pjesë e fesë. Dhe nëse ti dëshiron që të jesh sa më lart në xhenet, ose mos rrezikohet xheneti jot, sepse morali i keq çon deri te prishja e tauhidit, edhe praktikja e namazit. Atëherë dije se duhet që ti ta përmirësosh moralin tënd, se sa hadith ka i cili do të nxit moralin e mirë. E një prej asaj të folurit e mirë, ka mundësi një fjalë të cilën ti e ke thonë, është prej moralit keq, edhe është prej atyre që ta prishin tauhidin tënd, ti fare nuk e ke ndu vëmendjen ditën e Kiametit para Allahut del, edhe ta prish xhenetin tënd. E do thotë që ditën e Kiametit, ai i cili do të jetë më i dashur për pejgamberin Allahut dhe më afër mezhlisit pejgamberit Allahut, është ai njeriu i cili e ka përmirësuar moralin e tij, edhe e ka pas moralin e mirë. Kurse njeriu të madhshin ditën e Kiametit kush janë? Që nuk do të ulen ose më të urrejturit edhe më larg mezhliseve të pejgamberit Allahut, kush është llafazani? Ai i cili do thotë është llafazan, fol shumë, ai i cili është mburracak me gojë plot kur flet fjalë që nuk e kuptojnë të tjerë. Askush nuk e merr vesh. Ndoshta asaj vetveten e tij nuk e merr vesh. Mirë po i ka mësuar disa fjalë që njerëzit nuk i kuptojnë, dhe i ka një veçan në qejf edhe mendon se vetëm se ai po i di. Këta e zakonisht njerëzit filozof. E do thotë njerëzit e tillë janë më të urryer dhe më larg mezhlisit pejgamberit auditën e Kiametit. Dhe thotë njerëzit të cilët janë dashalavt, mirë po kryelar. Do thotë dashalavt dhe kryelar. Këta njerëzit nuk i afrohen afër mezhlisit pejgamberit Allahut azza xhel dhe do thotë njerëzit më të urrëtur ditën e Kiametit tek pejgamberi i Allahut, ose do qenë përgjithësi njerëzit më të urrëtur ditën e Kiametit. E Borera thonte nuk ka hajr në të folurit e shumë, thonte Omer ibn Abdulazizi ose Omer ibn Khattabi radhiyallahu anhu, thonte se kush fol shumë do t'i shtohen edhe gabimet e tij. Etika e radhës është kujdes nga gibetja dhe nga bartja e fjalëve. Gibetja dhe bartja e fjalëve do thotë dallojnë. Gibet do thotë përgojim. Bartja e fjalëve në shariat ose në gjuhën arabe njihen nemime, e këto njëra me tjetrën dallojnë. Për sa i përket përgojimit, përgojim do thotë që ceket një e keqe ose një gjë që e urren vllavi jot musliman kur nuk është prezant aty. Çdo gjë që e cek për vllahun tan musliman, që e urren ai, qoftë ajo në pamjen e tij, në sjelljen e tij, në fenë e tij, diçka që ndëlidhet me personalitetin e tij, edhe ai urren dhe nuk është prezant, llogaritet përgojim. Kurse nëse kjo e flas do thotë nëse e ka të vërtet një gjë të tillë. Mirë po nëse nuk e ka një gjë të tillë, atëherë kjo llogaritet shpifje. Shejtani këtë e ka qëllim, synim, ti prishë zemrat e muslimanëve, ti shkatroje zemrat e tyre, ti përçaje safet e tyre, dhe mos t'i lej që të bëjnë një asesi. Kjo është synimi i shejtanit. Në vazhdimsi punon dhe këtu as bukuron njerëzve. Nëse nuk ka mundësi që të depërtoj diku, mund që të depërtoj këtu. Dhe me këtë t'u aprishë zemrat dhe t'u largoj t'u përçaje safet. Edhe mos t'i lej që të bëjnë bashkë asnjëherë kurrë. Prandaj me një hadith pejgamberit Allahut erdhi që shejtani është dëshpëruar që ta adhurojnë atë banorët e gadishurit arabik. Mirë po, për sa i përket përçarjes së tyre, kjo është synimi i tij.
Do thot përçarja e muslimanëve, përçarja e safeve të tyre, përçarja e mendimeve të tyre. Qëllimi i tij është të cenot deri muslimanit, cenot personaliteti i tij, të kesh mendim keq për ta. Kjo është synimi i tij. Edhe këtë e ka arrit shejtani. Dhe ne këtë do thot e shohmi në përditshmërinë tonë. Allah subhanahu thot inna shejtane lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa. Fa Allahu thot që shejtani është armiku juaj, edhe ju mos e merrni si mik, po merrni si armik. Dhe Allahu pastaj thot inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabis sa'ir. Dhe shejtani ai vetëm i josh i thartë e vet që të bën shok të zjarrit të përflakur. Do thot që Allah subhanahu ta bëri qartë që çdo gjë e cila ndalidhen me prishjen e zemrave është synimi i shejtanit. Dhe atë synon. E një prej atyre është përgojimi dhe bartja e fjalëve. Do thot që ne shprehemi me gjuhët e tona. Do thot që ti kur e përgojon vllabin tan musliman, synimi i shejtanit është që ta prishë zemrën tënde me zemrën e tij. Sepse ta cekish një gjë, të cilën vllau jot e urren, nëse ai e kupton, do thotë që ai nesër do t'i preket zemra e tij. Kjo është problemi. E kur ndodh kjo, edhe bartja e fjalëve atëre kënaqet shejtani. Dhe realizohet synimi i tij, se kur përçohet familja, dhe kur përçohet burri me gruan, kur ndahet burri me gruan, kur përçohen shok, kur përçohen vllaznit, kur përçohen motrat, kur përçohet shoqëria, atëre shejtani kënaqet me këtë. Prej ku arriti? Me bartjen e fjalëve dhe me përgojimin. Allah thot wala yakta ba'dukum ba'da. Thot mos e përgojoni njëri tjetrin. Thot e yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Thot a dëshiron ndonjëri për ju që ta ajë mishin e tij, mishin e vëllaut të tij të vdekur, thot sigurisht që ju do ta kishit urrënie gjë të tillë, thot wattaqullah, keni frikë o musliman. Inna Allaha tawwabur rahim, sepse Allah me të vërtetë është pendim pranues dhe Allah është mëshirues. Do thotë që Allah subhanahu pas gjithë kësaj tha o ju musliman, keni frikë Allahut. Mos u zhytni këto. Nëse keni ra, dini që Allah është pendim pranues. Dhe Allah është mëshirues. Allah është i mëshirshëm. Pendoni tek Allah sepse Allah e pranon pendimin tuaj, përderisa jeni të gjallë. Pejgamberi Allah ta zgjuar me hadith tha: o ju musliman, o ju ose o ju që keni besuar me gjuhët tuaja dhe ende nuk ka depërtu imanin në zemrat tuaja. Pejgamberi Allah ta zgjuar ta bëri qartë se ka njerëz të cilët flasin me iman me gjuhët e tyre. Mirë po zemra tyre nuk është prek, nuk është ngjesh me iman. Do thotë që zemra kur nuk preket me iman, atëre pavarësisht kotë është gjuha jote atë që e flet, sepse zemra do të trajtojë një ditë për ditëve. Ka thonë pejgamberi Allah të zgjuar, o ju që zemra, o ju që besuat me gjuhë dhe nuk besuat me zemër. Thotë mos e përgojoni njëri tjetrin dhe mos ja përcjellni të metat njëri tjetrin. Ai i cili e përcjell të metën e vallait të tij, Allahu do ta përcjellë të metën e tij. Dhe kujt Allahu ja përcjell të metat e tij, Allahu do t'ja shpalosë ato të metat që i ka në familjen e tij. Do thotë që nëse ti merresh me muslimanin, Allahu do t'i shpalosë të metat e tua. Madje Allahu do t'i shpalosë atë që gjendet brenda shtëpisë tënde, që askush nuk e di. Mirë, po Allahu do t'i nxjerrë jashtë. Kur ti merresh me muslimanin. Kur ti flet për ta, edhe ja përcjell të metat e tij. Ebu Wail përcjell nga Hudhaifja dhe thotë që i erdhi lajmi që një njeri barte fjalë. Edhe Hudhaifja tha, e kam dëgju pejgamberin Allahu se la yadkhulul jannata namamun, nuk hyn xhennetin e Allahut ai njeri i cili bart fjalë. Bartja e fjalëve është më e rrezikshme, dëmi i bartjes së fjalëve është më i rrezikshëm se sa sihri i sirbazit. Me fjalët e tua që ti që i bart, ka mundësi për me kall një shtëpi, ka mundësi me kall një familje, ka mundësi me kall një shoqëri, ka mundësi me kall një shtet. Një fjalë jotja, një bartje e fjalëve ka mundësi me shty luftë shtet me shtet, edhe me prish me miliona. Këtë gjë nuk ka ndoshta mundësi ta bëja sirbazi. E do thotë që rreziku është shumë i madh. Për këtë arsye muslimanit kur flet, let fole mirë, tamam. Let mendoj mirë se çfarë flet. Edhe let ketë kujdes që ta ruaj gjuhën e tij nga bartja e fjalëve dhe nga përgojimi. Ku lejohet gibeti ose përgojimi, ka hapësirë ose ka raste ku lejohet. Kur nëse ndonjëri ka bë padrejti, lejohet që ti të shkosh deri tek kryesori i shtetit ose gjykatës
do thot te ato që e kanë pushtetin edhe tek ato që duhet që të gjykohet njerëzit, tek ata që të shkohet edhe të përmendet emri i qetrit dhe për me thonë që filoni më ka bë patrici. Lejohet mja përmend emri i qetrit nëse shkon tek ndonjëri dhe kërkon që të ndryshohet një e keq ose një e lik, edhe të largohet mëkatari nga gjuna e tij dhe të kthehet ka e mira. Nëse e di që ndonjëri ka mundësi për me ndiku te ai për hajër, edhe për me largu një të keqe, lejohet për me shku mja përmend emrin atij dhe mi thonë që filoni kështu edhe kështu, dhe synimi jot nuk është që ti ta nënshmojsh atë. Synimi jot është që ti t'ja përmendish emrin e tij me qëllim që të largohet e keqja e tij ose të largohet ai nga e keqja dhe të shkojë ka e mira. Kjo është synimi. Jo do thot me një jetë tjetër. Ne shpesh shkojmë me përmendni emrin e qetrit, mirë po jo për me përmirësu. Ne shkojmë thjesht për me nënçmu, edhe për me cek që filoni e ka bën një mëkat. Kjo është synimi jon. Kjo është një jetë i keq dhe kjo nuk pranohet. Në këtë rast gabon dhe nuk lejohet që të përmendet emri i tij. Lejohet që të përmendet emri i tij kur është në pyetje fetfaje. Vjen tek dietarët edhe i thu muftis se më ka bë padrejtësi prindi, më ka bë padrejtësi nëna ose filoni. Edhe pse më e mira është nëse ka mundësi që t'i hiket emri ose t'i hiket do thot personaliteti, atëherë kjo është më e mira. Me thonë, si është meselja nëse i ban dokush kështu edhe kështu. Me qëllim do thot që mi hik përmendjes së emrit ose personalitetit, që me qëllim do thot mos bie njëri në gibet. Po ashtu lejohet që të përmendet ose të bëhet gibet një person i cili njihet për mëkatin e tij dhe bidatin e tij, dhe e bën atë haptasi, e pi alkoolin haptasi dhe e din gjithë që e pi alkoolin. Nëse të përmendet emri i tij në këtë rast, mirë po, do thot merret me alkool ose vjedh pasurinë ose e ha pasurinë do thot në haram, lejohet përmendet emri i tij vetëm se për atë mëkat që e bën haptasi. Për çështje qera jo. Lejohet që të përmendet emri i tij, filoni alkoolin e pi, kaq. Mirë po, nuk mund që ti tash të marrish edhe të shtojsh edhe shtesë, sepse ti e dëmton, sepse kjo nuk është e vërtetë. E do thot në këtë rast lejohet që të përmendet emri i tij. Lejohet që të përmendet emri i tij kur është në pyetje identifikimi i tij ose njohja e tij. Shembull, njihet do thot me një llakap i verbri, ai i cili çalon ose tullaci ose i trashi. Mirë po ky llakap është llakap i cili është njoft do thot në shoqëri. Dhe aty nuk i pengon edhe njerëzit nëse ka nevojë që të përmendet ky llakap, sepse shembull janë dy Abdullah. Cili Abdullah? Nëse i thu Abdullah Tullaci e din gjithë. Shembull, këtë rast lejohet që të përmendet do thot emri ose do thot në aspektin e njohjes ose identifikimit të tij, lejohet do thot që të përdoret, e nëse ka mundësi që të përdoret pa mos e përmendje gjë të tillë, atëherë do thot në këtë rast kjo është më e mira. Po ashtu do thot për sa i përket bartjes së fjalëve. Muslimani duhet me pas parime. Nëse ndonjëri vjen të bardh fjalë, mos i beso fjalës së tij. Sepse ai është në mëm, ai është bartës i fjalëve dhe është mëkatar. E dyta nga ajo është nëse të vjen dush për me i thonë për me ndalu dhe me këshillu që kjo vepër e tij është gabim. E treta, dush që ti për fjalë që ti sjell për vëllai tanë musliman mos të kesh mendim të kesh për te. Kesh mendim të mirë, mos ta prish mendimin. Sepse ai i cili ka ardha ka sjell fjalën është bartës i fjalës. Nuk pranon fjalën e tij. Çështja tjetër është që mos nxjise fjala e tij që të shkojsh edhe të spionosh edhe të hulumtosh para gjë të cilën ta ka sjell ai. Dhe e fundit është që mos jesh i kënaqur me veten tënde, ta veprosh një gjë të cilën e ka vepruar vllai jot musliman, ta ka sjell një fjalë, edhe ti shkojsh ta bartish fjalën e tij të qartë. Sepse sikur se ai e ka bërë gabimin, mos e bën gabimin e tij. Edhe mos bën fesat. Nëse të intereson çështja e ndokut, shko fol me ta personalisht. Askush nuk e di se çfarë ndodh me tjetrin. Atë e di vetëm se Allah Zogjel. Për këtë arsye kujdes. Kujdes në bartjen e fjalëve, edhe në kujdes do thot në përgojim. Etika e radhës është ndalohet do thot që njeriu që të folë me çdo gjë të cilën ai e dëgjon. Nuk ka mundësi që njeriu çdo gjë të cilën dëgjon për me fol, sepse në ta ka mundësi me bos edhe mirë dhe keq. Do thot tash me ardhmë me fol, e kam fol.
S'ka mundësi gjithë ato muhabete me një këtë më konë tamam. Pa mos i verifiku mirë fjalë. Do thot ndalohet që muslimani të folën me çdo gjë të cilën e dëgjon, sepse ti dush e pas parime. Dush e pas parim që diçka të ka ardhur po ndalohet. Sepse nuk jo çdo sen është tamam. Ka diçka që nuk është tamam. Nuk mund çdo gjë që e ke dëgjuar tash po dalë po e thon. Mangadal. Prandaj pejgamberi Allahu ta xhel thot mjafton për njeriu të llogaritet mëkat që të flasë me çdo gjë të cilën ai e dëgjon. Mjafton sepse nëse e thu çdo sen që e keni, pa tjetër ka pas diçka në ta mëkat. Edhe ti e ke fol do thot një sen e cila nuk është e drejtë, e cila është gënjeshtër, edhe e cila do thot e ke fol pa mos e verifiku. Nëse e verifikon mirë tamam fjalën, atëherë do thot ka mundësi për me thonë. Ama ta që e keni fol lajme, një saat fol. Mos mendoni se krejt janë tamam. Aty padyshim, atyre nuk ju intereson lajmi i saktë, atyre ju intereson biznesi i tyre. Ju intereson do thot diçka e cila mund që të i përshojë njerëzit ose interesi i përgjithësit ose pavarësisht kush e posedon atë kanal. E do thot që njerëzit flasin, mirë po kjo nuk do thot që çdo gjë i besohet. Ashtu për një musliman me rang grackën e lajmeve ose do thot portaleve ose çdo gjë që na sjellin pa mos i verifiku fare. Qoftë do thot për çështje dunjos që janë të rëndësishme për muslimanin ose mos flasim çështjen e fesë që është përmetar keq. Kur flasim portale që janë anti-islame ose portale jo musliman ose portale që sulmon islamin, muslimani keshët edhe lexon edhe kënaqet të nguat për kanë për muslimanët ose për xhallat. Kjo është kulmi i ignorancës edhe kulmi i asaj që e kanë që mund që për me arritje musliman. Kjo është turp, është marrë. E të thotë që muslimani duhet për me qenë më i mençur edhe me qenë më i vetëdijshëm. Edhe më si hapur pasaj përket do thotë lajmeve, edhe ajo do thotë që do gjon dhe që e flet. Etika e radhës është kujdes nga gënjeshtra. Për sa i përket gënjeshtrës është çdo gjë e cila lajmërohet në të kundërtën e saj, ose në të kundërtën e realitetit që e caktu Allahu dhe pejgamberi i tij. Do thotë çdo gjë që e flet dhe nuk është tamam, kjo llogaritet gënjeshtër. Pavarësisht e ke pas niyetin për me gënjy apo jo. Ti ndoshta nuk e ke pas niyetin për me mashtru dikën, për me rrejt. Mirë po e ke fol një sen e cila është e kundërta e realitetit. E do thotë kjo llogaritet gënjeshtër. E tash a llogaritesh apo jo, do të llogaritesh. Mirë po, nëse e ke pas synim që të gënjesh, atëherë mëkatin e ke. Prandaj Allah zgjë thotë ja alladhina amanu, o ju besimtar, ittaqullah, keni frikë Allahu ve kunu ma sadiqin, dhe bëuni me ata të drejtet. E kundërta asaj të drejtet kush është? Të padrejtit. Allahu do thotë o ju besimtar, keni frikë Allahu dhe mos u bani me rënacat. Kjo qëllimi, synimi është e jetit. O ju besimtar, keni frikë Allahu dhe mos u bëhuni me rënacat. Pejgamberi Allahu ta zgjë thotë që e drejta, e vërteta, thot njeriu e çon deri bamirësi, bamirësia çon deri në xhennet. Dhe njeriu llogaritet që është i drejtë deri kur vazhdon që ta folë të drejtën, të vërtetën derisa tek Allahu të shkruhet si i drejtë. Dhe pejgamberi Allahu thotë dhe vazhdon. Thotë që gënjeshtra çon deri në mëkat dhe mëkati të çon deri në xhenem. Dhe thotë njeriu vazhdon që të gënjejë derisa tek Allahu të shkruhet si rrenacak. Pejgamberi Allahut me një hadith tjetër thotë: shenjat e munafikit janë 3. Kur flet gënjen, kur premton nuk e realizon, dhe kur i let një amanet, amanetin e tij e traton. Do thotë që nëse flet dhe gënjen, do thotë kjo është një prej cilësive të hipokrizisë edhe të munafikit. Semrot e Ibn Gjundub, një hadith i cili njihet hadithi i ëndrës, hadith i gjatë ku e cek pejgamberi Allahut azza wa jall jetën e pasvarrit, jetën e berzahut. Hadithi është i vërtet. Kjo do thotë që ata që e mohojnë jetën e berzahut, jetën e pas vdekjes, do thotë që ata e kanë gabim, edhe se argumentojnë me shumë argumente që do thotë muslimani është çudi se si ka mundësi një musliman do thotë mos ta pranojë jetën e berzahut. Kjo është më e keqja kur e dëgjon për disa xhallarëve që kanë rënë grackën e mu'tazileve ose do thotë atyre që japin përparësi logjikës ose atyre që merren vetëm se me Kur'anin dhe mohojnë do thotë hadithin e pejgamberit Allahut azza wa jall. Pejgamberi Allahut azza wa jall në këtë hadith e cek ëndrrën e tij që e ka pa. Dhe ëndra do thotë e cek me 2 persona, në fakt që kanë qenë melek. Dhe e kanë marrë pejgamberin Allahut dhe e kanë përshkruajtur dhe e kanë çuar tek disa njerëz për do vepra që i kanë bërë. Dhe i ka pa ndëshkimet e atyre që do të ndëshkohen në varr deri në ditën e Kiametit. Ndërta pejgamberi Allahut azza wa jall i cek dhe thotë që e posh
një njeri i cili ka qenë i ulur kurse tjetri ka qenë në këmbë. Edhe me vete i ka pos sharr. Edhe me sharrën e tij të hekurt e ka marrë edhe ja ka prej një nofull deri pas qafës së tij. E ka marrë një vrim të hundës dhe një sy deri pas qafës me kanxha nga hekuri ja ka prej atij. Do thot njerë e ka prej njërën pjesë kështu, pastaj ka kalu në anën tjetër për me prej anën tjetër. Derisa ka kalu në anën tjetër kjo pjesë i ashëru, pastaj ka fillu me këtë. Kur e ka prej këtë, ka dollë të tjetra, është kthy do thot prapa e në vendin e saj. Kështu ka qenë dëshkimi i tij. Dhe kështu do të jetë dëshkimi i tij deri kur? Deri ditën e Kiametit. Deri ditën e Kiametit dëshkimi i tij në varr. Pse? Çfarë ka bërë ky person? Kur e sheh pejgamberi Allah, thot subhanallahu ma hadhan. Thot subhanallahu i lartësuar qoftë Allah, kush janë këta dy? I thojnë melek hec. Deri kur? Derisa në fund ja tregojnë dhe thot ja komentojnë ajo që ka ndodhur, i thojnë melek, i thojnë pejgamberit Allah të xhel se ata dy persona që i pove, thot ai personi i cili ka qenë duke u ndëshku, edhe është qa një nofull, do thot nofulla e tij, shkaku ka qenë rrena gënjeshtra e tij. E ka shpik një gënjeshtër. Edhe me atë gënjeshtër që e ka shpik, është përhap anë mban botës, e ka përfshi horizontin, edhe kështu do të jetë ndëshkimi i tij. Tash për më shpëndar në për horizont duhet vetëm si një klikim, jo më shumë. Kaq. Për këtë arsye kujdes kur postoni. Se nëse është gënjeshtër, edhe përhap horizontin dine se do të merrni llogari para Allahut të xhel. Dhe ndëshkimi i atij i cili gënjen, edhe shpik gënjeshtra, edhe përhap, edhe përfshin horizontin ose anën mban botës, anën mban botën dije se dëshkimi atyre do të jetë i tillë, nëse nuk pendon. Andaj do thot kujdes. Dëshkimi i tij do thot është i rënd. Kurse gënjeshtra më e madhe, është gënjeshtra mbi Allahun dhe gënjeshtra mbi pejgamberin e Allahut azza wajel. Edhe betimi në Allahun në rreshëm që njeriu t'i marrë muslimanit mall ose t'i marrë pasurinë e tij. Gënjeshtra për sa i përket mbi Allahun është kur njeriu e komenton fjalën e Allahut me fjalët e tij, ose i komenton ajetet pa dije, ose i nënshtron argumentet e Kur'anit në vende ku nuk duhet që të nënshtrohen. Do thotë që njeriu flet pa dije për Allahun. Kjo është gënjeshtra më e madhe mbi Allahun. E do thotë që muslimani duhet që të jetë i kujdesshëm. Kur u pyet Ibn Abasi për një mesele, për një ajet, që nëse neve na kishim pas pyet për ato ajete, kishim me u përgjigj, Ibn Abasi tha nuk e di. Ibn Abasi tha nuk e di. Ne sot i komentojmë ajetet si dojmë vetë, edhe ja vendojmë vendin si dojmë vetë, edhe gjykojmë për çështjet me ajete si dojmë vetë, pa mos pas fare frikë, pa mos pas fare dije. Kjo është më e keqe. Andaj thot Ibn Taymija rahimullah, thot Ibn Taymija thot gjitha këto gjurma që kanë ardhur për sa i përket frikës së parëve tonë në komentin e ajeteve dhe fjalëve ose të folurit për Allahun, aludojnë do thot që sa të kujdesshëm kanë qenë për sa i përket të folurave të tyre. Edhe në tefsirin e ajeteve pa dije kanë qenë do thot kanë qenë të kujdesshëm shumë. Thot kurse kush flet për një gjë, para që e njeh do thot në aspektin e gjuhës dhe shariatit, atëherë në këtë aspekt nuk është problem. Kurse për sa i përket të folurit mbi pejgamberin e Allahut, është të folurit për të sikur sa e ka thënë diçka ose e ka vepruar ose e ka pohu, në fakt nuk e ka vepruar pejgamberi i Allahut. Ai njeriu do thotë i kërcënohet xhenemi ashtu siç transmeton Alia radhiyallahu anhu thotë për pejgamberin e Allahut, thotë që mos gënjeni mbi mua sepse ai i cili gënjen mbi mua, vendi i tij do të jetë zjarmi i xhenemit. Kurse ai i cili betohet rreshëm në Allahun azza wajel, që të marrë nga pasuria e njeriu, kurse tek nesh a shpeshtu do thotë gënjeshtra duke u betuar në Allahun rreshëm, kjo është musibet, është fatkeqësi e madhe. Thot pejgamberi Allahut azza wajel, thot se ai i cili betohet rreshëm që ti merret malli i muslimanit ose ti merret pasuria e njeriu, thot ose ti merret sipas transmetimit ose ti merret vallajt të ti musliman, Allahu ka për me taku Allahun azza wajel dhe Allahu është i zemruar në atë njeri. Betohet pasha Allahun, thot pasha Allahun, ka e ka mba, në fakt nuk e ka ba. Qëllimi është ja marrë pasurinë e muslimanit. Thot pasha Allahun, sidomos të tregtar, të biznismenat, ose të njerëzit që kanë biznis me dikant, betohet në Allahun rreshëm. Thot Allahun do të takojë, Allahu i zemruar do të jenë te. E paramendon se çfarë do të zemrimi Allahut me atë person. Thonte pejgamberi Allahut azza wajel, me një hadith që transmeton Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, thot
që pejgamberi Allahut e ka thënë el kebair mëkatet e mëdha thotë janë el ishraku billah. Thotë ti bashkuash ortak Allahut, wa uququl walidain, mos respektimi i prindërve, wa qatlun nafs, thotë mbyqja e njeriu me të padrejt, thotë wal yaminu el gamus, edhe thotë të betuarit në Allahun rrejshëm. Abdullah ibn Mesudi thonte se e kemi llogarit të betuarit në Allahun rrejshëm mëkat i cili nuk ka shpagim. Nuk ka shpagim. Shpagimi i tij është pendimi. Kur njeriu betohet diçka se do ta bëjë dhe nuk e bën, ka shpagim. Shpagimi i tij është ta lirojë një rob ose veshmbathja ose ushqimi i 10 mjerëve apo fukarave, nëse nuk i ka këto mundësi atëra gjënimi 3 ditë. Mirë, po kur betohet rreshëm nuk ka shpagim. Shpagimi i tij është pendimi. E thonë të Abdullah ibn Mesudi, thonë të që e llogaritim këtë mëkat i cili nuk ka shpagim. Thotë dhe ky është do thotë mëkati i cili betohet njeriu rreshëm në Allahun, me qëllim që t'ia marrë pasurinë vllaut të tij musliman. E do thotë që muslimani duhet që të jetë i kujdesshëm, që betimet ta ruaj gjuhën e tij nga betimi, sidomos do thotë nga betimi në Allahun azza wa jall. Lejohet gënjeshtër në 3 raste, ato janë pacimi në mes 2 personave, pacimi në mes njerëzve, lejohet në luftë, edhe lejohet do thotë në të folërit e burrit me gruan e tij dhe në të folërit e gruas me burrin e saj. Këto janë raste të veçanta. Sheriati jo që e ka leju gënjeshtërën, mirë po këto janë raste të veçanta ku duhet që ceken fjalë që mbulohet diçka me qëllim që të arrijë diçka shumë më e madhe. Shembull tek paqësimi mes njerëzve, padyshim se kur 2 veta nuk flasin, është shumë më keq se sa më shku mi thon njërit, mi thon që filoni fol mirë për ty. Ai ndoshta nuk fol mirë, por ti i thu që filoni flet mirë për ty, shkon te tjetri të filoni flet mirë për ty, i zbut zemrat i bashkon. Kjo është më e mirë se sa mu prish 2 zemra. Këto i ka rregullat e veta, i ka kriteret e veta, edhe shmi do muslimani që ti mësoje, ti lezoje. Po sidoqoftë do thotë inshallah me lenin Allah ndoshta na bie rast ndonjëherë që të flasim për këto gjërësisht, edhe ta shohim do thotë se çfarë dispozita ka këtyre 3 çështjeve. Kjo ishte shkurtimisht për sa i përket pjesës së parë, sepse ka ende që të flasim për etikën e të folurit, inshallah me lenin Allah mos bëhet vonë. Besoj që kjo për sonte na mjafton, inshallah me lenin Allah ligjëratën e kaluar, mjaftojmë do thotë inshallah të flasim edhe për etikat e rradhës, të cilat ndërlidhen me etikën e të folurit. Elusi Allahu azza wa jall që gjuhën tonë ta bën gjuhë përmendës se të Allahut, dhe elusi Allahun që na ruaj nga mëkatet që bien dash me parimet e fesë, dhe elusi Allahun që gjuhët e tona të jenë ato që do na çojnë në xhenet dhe jo në xhenem, dhe elusi Allahun azza wa jall që Allahu gjuhët tona të bën gjuha që e përmendin Allahun në vazhdimsi dhe e folin të vërtetën edhe heshin atëre kur duhet, dhe elusi Allahun që të na mbrojë nga çdo gjë e cila është e kot edhe është mëkat, edhe elusi Allahun që na mëshiron nga gjunat tan pason. Wa qulu qawli Allahu astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.